Marrëdhënia e lëvizjes socialiste për integrim me çdo faktor të rëndësishëm ose jo politik në vend, kushtzohen vetëm nga interesat e vendit dhe nga kontributi që secila prej forcave politike jep në të mirë të vendit. Më lejoni të kujtoj që në kushtet e një shoqërie demokratike, një drejtues partie ose një personalitet politik që humbet apo në rastin më të keq që bën gabime dhe madje gabime me vetdije, jep dorëheqjen, nuk kërkon ndjes. Ndjesa më e mirë është marja e përgjegjësive konkrete për atë që ka bërë, pasi veprimi i papërgjegjshëm i Edi Ramës nuk është se dëmtoi vetëm interesat e Partisë Socialiste. E gjithë sjellja e tij politike ka dëmtuar në thelb interesat e vendit. Ndaj në kushtet e faktit që ai merr përsipër të kërkojë ndjes, kjo është e mangët, përsa ko nuk shoqërohet me përgjegjësi konkrete.